Në Qendrën Kulturore të Fëmijëve Kujtim Alia kanë nisur përgatitjet për edicionin e 64 të Festivalit Mbarëkombëtar të Këngës për Fëmijë, një nga traditat më të bukura artistike që e identifikon Shkodrën si qytetin e artit dhe të kulturës. Pas përzgjedhjes së 30 këngëve që do të ngjiten në skenë, kori i fëmijëve dhe stafi i festivalit kanë nisur provat për të sjellë një spektakël dinjitoz ku ndërthuren emocionet dhe krijimtaria. Kena fillu pregatitjet për një festival, festivali i zemrës, festivali i fëmijëve, festivali i çdo qytetari të Shkodrës. Sigurisht është një punë e madhe dhe të mendosh se janë këto fëmijë të cilët majnë gjallë atë festival. Këtë vit kemi 30 kangë, është një fluks i madh, pra edhe një punë e madhe që na pret, por dëshira shumë e madhe. Këto fëmijë vinë pikërisht nga aktiviteti Bilbilat e Vegjël të Shkodrës këndojnë dhe janë pjesëmarrës në këtë kori, që përbajnë pra korin e fëmijëve të festivalit. Festival mbarëkombëtar, ne kemi nga gjitha trevat shqipfolëse dhe besoj se kualitetet e kangëve kanë ba që të kena pjesëmarrje nga shumë qytete të Shqipërisë, nga shqiptarët e Malit të Zi, nga Maqedonia e Veriut, sigurisht nga Kosova ka prurje këtë vit, nga Plava Gucia dhe sigurisht edhe nga Shkodra. Edhe këtë vit në skenën e festivalit do të performojnë fëmijë nga të gjitha trevat shqipfolëse, duke e kthyer këtë aktivitet në hapësirën që bashkon përmes muzikës dhe artit fëmijët e të gjitha grupmoshave. Edicioni 64 pritet të sjellë element të rinj artistik dhe surpriza. Ne kena fillu provat me festivalin mbarëkombëtar, edicioni 64. Krahas fëmijëve që janë të festivalit që kanë ardhur nga vjet, kemi edhe prurje të reja. E këto prurje kryesisht vinë nga bilbilat që zhvillohen çdo vit. Janë fëmijë talentum, janë fëmijë që të gjithë kanë konkuru si solista. Kjo do të thotë që është një kori shumë, shumë i mirë. Shkodra vijon të mbetet shtëpia e talenteve dhe brezave që rriten me dashurim për muzikën dhe kulturën, duke ruajtur këtë festival si një nga ngjarjet më të rëndësishme artistike për fëmijë në hapësirën mbarë shqiptare.